mos ndiheni mirë për ndryshimet që do të përjetoni, do të dini se çfarë ju pret dhe si ta përballoni që të ndihmoni të lehtësoni çfarë do lloj ndjesie të pazakontë. Më poshtë ju sjellim 8 ndryshime që pëson trupi juaj pas të 40-tave. Besoj që është informacion që përshtatet më së shumti për gratë. Nëse jeni treguar shumë harakaqe këto kohët e fundit, mos u shqetësoni. Me afrimin e fazës së menopauzës fillon të bëhet gjithmonë më e zakonshme harresa. Një jetë shumë e ngarkuar gjithashtu mund të kontribuojë. Të gjithë në momentet e caktuara harrojmë. Kjo do të thotë që të gjithë po vuajmë nga Alzheimeri? Jo. Do të thotë vetëm që jeni shumë të ngarkuara krahasuar me ditë të tjera. Mënyra tjetër, le themi efekti i dytë, shtatzënia. Lindja e fëmijës dhe menopauza, të gjitha mund të kontribuojnë në humbjen e kontrollit të fshikësës tek gratë. Nevoja për të dalë shpesh në tualet dhe rrjedhja në rast që ndodh kur kolliteni, të shtini ose qeshni pak rreth 40% e grave mbi 40 vjeç e pësojnë këtë lloj gjëje. Efekti i tretë, ju bien flokët. Gjatë gjithë jetës keni rritjet dhe rënien e flokëve, por fal ndryshimit të hormoneve me afrimin e menopauzës fillojnë të bien edhe flokët. Mënyra e katërt, ose efekti i katërt që ju shkaktohet pas të 40-tave. Presim vetëm pak momente sapo ta kemi në dispozicion. Okej, si duket ka një problem të vogël me internetin në këtë rast, i cili nuk është duke funksionuar ashtu siç duhet. Shohim dhe efektin e katërt për ta provuar sërish, nuk funksionon. Gjithsesi, duket se edhe ose shkrimi nuk është i plot, por le të themi që pas të 40-tave, gratë sidomos pësokan ndryshime goxha të mëdha, kështu që tregoni kujdesshëm për çfarë do lloj gjëje që të thoni pse po më ndodh mua kjo tani, është efekti i moshës me gjitha, të cilat në fakt ju shkaktojnë edhe këto lloj problemesh që do t'i keni, le të themi, pak a shumë të përkohshme ose të përhershme në organizmin tuaj. Gjithsesi, ju kujtoj edhe një herë numrin tonë të telefonit, është në ekran tashmë 069 24 41 224. A duhet të vazhdoj protesta e opozitës, referuar edhe asaj se çfarë është lajmëruar ditën e sotme ose masave të ndërmarra nga ana e policisë. Mund të na kontaktoni dhe të komunikoni me ne në këtë mëngjes, duke na dhënë opinionin tuaj rreth temës, por gjithashtu edhe problemet të cilat në fakt ju shqetësojnë në zonën tuaj, të cilat do t'i mirëpresim dhe do të mundohemi që më pas këtyre problemeve të ngritura të komunikojmë me institucionet përkatëse në mënyrë që të marrim edhe zgjidhjen e duhur për to, ose mënyrën se si ato mund të zgjidhen. Edhe problematikat e raportuara paktën ditën e dieshme i kemi në vëmendje dhe të shohim ditë pas dite se si mund të gjejmë kohën e duhur për të shkuar tek edhe problematika që u raportua nga ujërat e zeza në drejtim të fshatit Rëmenj. Ndërkohë që duke qenë se edhe temën e kemi për protestën, shohim një tjetër informacion i cili sapo është publikuar. Tirana në shtetërrethim, policia u kërkon kartat e identitetit edhe qytetarëve kalimtar. Tirana duket si dhe ishte në shtetërrethim në prag të protestës opozitare tek kuvendi. Qytetarët nuk lejohen të lëvizin lirshëm në rrugët kryesore të kryeqytetit, që do të çojnë në drejtim të parlamentit. Qindra forca policore mbajnë të rrethuar pedonalen mes Galerisë së Arteve dhe Ministrisë së Brendshme. Mësohet se policia po merr kartat e identitetit të gjithë qytetarëve që kërkojnë të kalojnë në këtë rrugë. Ndërkohë që kjo situatë ka sjellë kaos në lëvizjen e qytetarëve, gjithashtu raportohet nga ana e gazetarëve në terren. Por çfarë po ndodh realisht te kuvendi? Duket se telat me gjëmba dhe policia tashmë kanë dalë aty dhe janë duke, le themi, siguruar dhe marrë gjitha masat për të garantuar një protestë të qetë dhe pa probleme dhe pa përplasje. Mira efektiv policie kanë rrethuar tashmë kuvendin e Shqipërisë, ndërkohë që në orën 10 pritet të nisë protesta e opozitës. Kjo protestë vjen në një klim të tensionuar politike, ku disa deputetë të Lëvizjes Socialiste për Integrim pritet të betohen në kuvend duke dalë kundër rreshtit për djegjen e mandateve. Raportohet se mbi 1000 efektiv janë sot të angazhuar për marrëvajtjen e protestës opozitare, ndërkaq një rrethim me skel ka nisur për rreth perimetrit të kuvendit në pjesën e pedonales. Mësohet se garda do të montojë shkallë që do të përdoren për hyrje-daljet e deputetëve nga kalaja e Tiranës. Ndërkaq, në hyrje të kuvendit janë vendosur tela me gjomba me qëllim mbrapsjen e protestuesve në rast të tentativave për të thyer jetë kordonit policor. Kujtojmë se gjatë fundjavës policia instaloi dhe kamerat e sigurisë me rezolucion të lartë që me anë të zmadhimit dokumentojnë aktivitetin e protestuesve dhe bëjnë identifikimin e tyre biometrik. Në mbikëqyrjen e policisë do të jetë edhe godina e kryeministrisë në rast se do të ketë ndonjë zhvendosje të mundshme të protestuesve drejt godinës së kreut të qeverisë.
Kujtojmë se seanca e fundit e opozitës përpara kuvendit ishte e tensionuar, ku pas përplasjes mes protestuesve dhe kordonit policor u përdor gaz lotësjellës për shpërndarjen e tyre. Ndërkohë, ish deputetja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Flojda Kërpaçi, dhe të tjerë personazhe politik u kanë bërë thirrje qytetarëve që të vinë me maska kundra gaz në protest. Për këtë, ata kanë postuar në rrjetet sociale video se si mund t'i përgatisin vetë këto lloj maskash, pra ajo që thash dhe unë pak më përpara, me bidona apo me materiale të pambukta, në mënyrë që të mos kemë probleme në rast se të ketë hedhje të gazit të lotësjellës për gjatë ditës së sotme. Pra do të jetë një protest siç ka raportuar dhe opozita masive, e cila nuk përjashton edhe rastet e dhunës përpara sallës së kuvendit gjatë fujrjes ose daljes së deputetëve, të cilët do të mlidhen sot për betimin 4 deputetëve të rinj nga Lëvizja Socialiste për Integrim, të cilët kanë pranuar që të marrin mandatin dhe të bëhen pjesë e kuvendit, pavarësisht se i përkasin një partie e cila tashmë në pjesën më të madhe të saj 20 mandate sa kishte Lëvizja Socialiste për Integrim i ka dorëzuar dhe do thotë se do të vazhdojë të protestoj derisa të rrëzohet kjo qeveri e inkriminuar sipas opozitës dhe kryeministri Edi Rama. Ndërkohë që jo më larg se sa dje, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në një intervistë për mediat ka deklaruar se po, ne jemi dakord të dialogojmë me Partinë Socialiste, por jo me Edi Ramën dhe jo me këtë qeveri. Prandaj ne kërkojmë, tha ai, një qeveri tranzitore të përbërë sërish nga Partia Socialiste, por pa Ramën kryeministër, në mënyrë që të realizojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe të pa, le të themi, ndikuara nga segmentet kriminale. Referuar edhe përgjimeve të cilat janë bërë publike për gjatë viteve të fundit nga ana e opozitës, por dhe prokurorisë për disa përgjime që bëhet fjalë për blerje votash në Durrës, apo tashmë edhe një tjetër dosje 184 që pritet të publikohet së shpejti nga ana e Partisë Demokratike për blerjen e votave në qytete të tjera të Shqipërisë. Gjithsesi, mbetet për tu parë se çfarë do të ndodhë, le të themi, në ditën e sotme apo dhe në ditën vazhdim në kuadër edhe të aksionit opozitar. Ora eksakt është 9:13 minuta, ndërkohë që siç e thash dhe pak më herët, sot është data 5 mars, janë ato ditët e fundit të përgatitjes për dhuratat sa i përket edhe mësuesve, por edhe nënave tuaja, kështu që zgjidhni që të qëndroni pranë njerëzve tuaj më të dashur, sepse edhe mësuesit janë njerëzit tuaj të dashur, me dhuratat që do të keni mundësinë për t'i blerë tek Comodita Home. Comodita Home sjell super oferta dhe super çmime për gjitha produktet që ajo ofron, për produktet e dhomës së gjumit apo edhe të kuzhinës, që nga bataniet, dyshekët, çarçafët, jastëkët, jorganët, bataniet personalizuara për fëmijët vegjël, për vajzat dhe për djem. Do të keni më pas setet e gotave, të pjatave, të filxhanëve, lug, piruna e të tjera, të cilat do të sjellin sigurisht një pamje edhe më të bukur kuzhinës tuaj. Dhe nga ana tjetër, siç e thash edhe pak më herët, dhurata më e mirë që mund t'i bëni bashkëshortes tuaj në 8 mars është një jastëk super i rehatshëm, e cila besoj do t'ju falenderoj gjatë gjithë kohës në rast se do t'i blini një jastëk tek Comodita. Në rast se nuk doni që t'ju falenderoj, pastaj mos e blini jastëkun po mbajtje. Gjithsesi, edhe për mësuesit tuaja, lërini pas ato dhuratat e shtrenjta, bizhu, tunazat apo ato të tjera, telefonat, deri te telefonat super të shtrenjtë kanë arritur nxënësit. Por blini një komplet gotash më mirë, një komplet filxhanësh që zysha ta pi kafe me burrin e saj rehat në shtëpi, ka filxhan personalizuar që i gjeni me super çmime, ose blini edhe zyshës një jastëk, se masa nga lodhja gjatë gjithë ditës që lëviz kokën saktë tek te mund të ketë edhe dhimbje qafe, ose në një çarçaf ose në një organ, se dysheku është pak, le të themi, më i shtrenjtë se dhuratat e tjera, kështu që le ta blet burri dyshekun zyshës, mos ja blini ju. Por përveç se një buqete me lule, kjo do të ishte një dhuratë perfekte. Kështu që tek Comodita Home në qytetin e Korçës i gjeni të gjitha këto lloje që unë thash pak më përpara, ndërkohë që lajmi më i mirë që vjen nga Comodita të paktën deri tani është dhe që një tjetër dyqan do të hapet në Elbasan. Për të gjithë banorët e Elbasanit dhe qarkut e Elbasanit, Comodita Home së shpejti hap dyqanin e saj më të ri në këtë qytet dhe sigurisht super ofertat dhe super çmimet dhe super produktet shkojnë tashmë edhe në qytetin e Elbasanit. Mirë, le të shohim një informacion tjetër nga shëndeti përpara se të shkojmë me hapësirë muzikore për të rikthyer sërish më pas në studio. Dhe ndaremi pak tek
nënat, tek nënat të cilët fakt kanë fëmijë të vegjël dhe ushqejnë ato me gji, dhe pse është e rëndësishme sigurisht që të vazhdoni ta ushqeni me gji fëmijën tuaj, sepse ka edhe nëna të cilat zgjedhin që të mos japin gji ushqim ose le të themi qumësht gjiri, por zgjedhin të marrin formulë farmacie fëmijët edhe pse kanë qumësht. Për nëna që ushqejnë fëmijët me gji, qumështi i gjirit është shumë i rëndësishëm për rritjen normale të fëmijës. Ndonjëherë ka nëna që e largojnë fëmijën nga gjiri menjëherë pas lindjes, por duhet të dini se foshnja duhet të ketë ushqim adekuat për shëndetin e tij. Shqetësimet e nënave shfaqen atëherë kur nuk kanë qumësht të mjaftueshëm për fëmijën e tyre, apo nuk formohen edhe kokat e duhura në kohë. Për këtë është më mirë që foshnja, kur është i vogël, të përdor pompa ose të përdoren nga ana e nënave pompat ose qeset për ruajtjen e qumshtit të nënës, pasi në atë kohë gjiri prodhon më shumë qumësht dhe nuk duhet lejuar që qumshti të qëndrojë gjatë në gjirin tuaj, të prishet dhe të humbas më pas vitaminat që ai ka. Pse jo? Është mirë që të ketë qumësht dhe ta ruani atë në frigorifer në mënyrë që ta përdorni më vonë. Është esenciale që fëmia të pi, sidomos 3 muajt e parë të jetës, qumshtin e gjirit të nënës. Nëse fëmia mësohet që të pi nga le të themi gjiri i nënës, atëherë është më mirë që vazhdimisht ta përdorni pompën dhe qumshtin që nxirrni nga gjiri ta jepni fëmijës tuaj. Është më rëndësi po ashtu se si të ruani dhe qumshtin. Duhet kuptoni se edhe qumshti i gjirit duhet të jetë i freskët përpara se ta ushqeni beben. Nëse lini atë në një dhomë që temperatura është e lartë, atëherë nuk duhet që ta lini më shumë se 3 orë deri në 8 orë pa e përdorur. Më pas po kaloj ky orar, nuk duhet t'ia përdorni me fëmijës tuaj. Por, nëse lini në frigorifer apo në ndonjë qese që përdoret enkas për ruajtjen e qumshtit, atëherë duhet ta lini nga 3 deri në 8 ditë. Kjo metodë preferohet të përdoret nga nënat e reja, të cilat mund të kenë probleme me mënyrën se si ushqejnë fëmijët e tyre me gji. Pas 3-4 muajve, nëse ju ndalet qumshti i gjirit, atëherë mjekët preferojnë që të merrni ushqime të tjera për fëmijët, varësisht kjo se çfarë ju sugjerojnë dhe ata. Kështu që në mënyrë të vazhdueshme është mirë që të merrni dhe kontaktet me mjekun. Mirë. Mirpresim edhe telefonatën e parë për ditën e sotme, e cila sapo kam pritur në studio, duke i thënë mirëmëngjes dhe duke shpresuar që të kaloni ditë të mbarë. Përshëndetje, mirëmëngjes, si jeni? Mirëmëngjes. Po ju dëgjoj, si jeni? Mirë, si jeni juve? Mirë, faleminderit. Aty poshtë në garda, Po. u ishte këte nga tanket, kanë qenë tanket, këte nga krau i djatë. Nuk i mbaj mend tanket unë vllace, unë le që jam shumë i vogël, po jam as nga Pogradeci. Kavaliqencës. Përballë rezidencës qeveritare. Bravo, rezidencës ati. Ishin ca plepa, di e kalova unë bas dita, dhe shgoj unë i këshim për e tërë. Të kom bashkia, që kom na. Po plepat, besoj që bashkia do të ketë prerë, se nuk ka kushti prerës tjetër. Nuk e di, jo. Ishin 3 makinat në mbaj, që nga konin dije. Pasaj, prapa ndaj nga të thasha ditë që presin dru. Po. Pa të gjeja ditë ku kaluat. Tani çështja është, jo, nuk pam do të njeri që të priste drua ditë, mbase ato ditë që raportuat dhe ju njerëzit sikur u tërhoqën. Gjithsesi, duhet të kesh parasysh që prerja e pemëve në park nuk bëhet që të shfarosin parkun, por bëhet me idenë që të mbjellin pemë të reja. Dhe kam përshtypjen që ato plepat që janë prerë do të kenë qenë të vjetër, nuk kanë qenë plepa të Ata të vjetër është çegullor bile. Po, kështu që një pemë e vjetër nuk i hyn në puna dreqit, kam përshtypjen, Sa apo për jo? të nuk e di, po që i pashë di e thash mos... Gjithsesi, dhe këte lartë nga gështenjët. kam një informacion, okej, për nga gështenjët po. Bi Pogradec. Për nga gështenjët po, e që është bërë masakër dhe nuk merren masa, për këtë po. Edhe në lartë ati në dushkut, se e pashë di në bazite se ishim ande nga të shemishti, edhe dukshë të tyrmi gjatë i shgove të ashim mos dukshë të gjenë, po nuk dukshë. A ka dalë në burë dhe edhe sikur të ashim ku të dishë. Mirë, sa për ato temet që thua ti, po të ashtë ata e morë atë rrugën, si japin tuk të ashtë, se s'kanë nga të vejnë, vetëm të rëmujë, e të gjonë që kur fletë, thot, o po luftë të bëjmë, thot. Luftë të doni, luftë të bëjmë. Luftë të bëjmë, bëjmë për vetë ata, se për poplin jo. E kuptoj. Mirë, falenderojmë telefonova. Gjithë mirë. Ditë mbarë, mirupafshim. Mirë ishim me telefonatën e parë, sa i përket edhe pjesës raportimeve që sjellin banorët sa i përket prerjes pemëve në park, gjithsesi të paktën në rast kur unë kam qelluar që nga ana e ndërmarrjes të gjelbërimit pranë Bashkisë Pogradec janë bërë prerje të pemëve në park, janë bërë prerje të pemëve problematike.
të cilat janë pemë të vjetra, të mëdha shumë në moshë, dhe nuk, le të themi, pasurojnë ambientin me oksigjen, por më së shumti e dëmtojnë ato, por njëkohësisht duke rrezikuar edhe jetën e qytetarëve. Unë i kam parë vetë ato drurët e trashë teksa janë prerë nga brenda kanë qenë bosh, vetëm lëkura u kishin mbetur sipër. Prandaj janë shumë të rrezikshme. E mira është që ato kur priten të zvendësohen me pemë të reja. Në rast se nuk zvendësohen me pemë të reja, atëherë kemi të bëjmë me një problem, por në rast se kur priten pemë të vjetra për të zvendësuar me të reja, ky është as pak problem. Ndërsa sa i përket më pas edhe pjesës gështenjave, ka zona të cilat sigurisht i përkasin në pronë njerëzve të ndryshëm, të cilët i kanë pronësi të tyre me certifikata pronësie ose i kanë pasur më përpara dhe janë në proces. Kështu që dhe ndërhyrje do të bëhen. Në rast se pastaj këto bëhen fjalë për në zonat pyjore, të cilat në fakt nuk kanë pronar, atëherë do të ndërhyj besoj dhe Agjencia e Zonave të Mbrojtura, sepse zyra pyjore po Gredesit ka vetëm në administrim këtë lloj sipërfaqesh, ndërsa Agjencia e Zonave të Mbrojtura bën edhe pjesën e themi të ruajtjes apo mbrojtjes së tyre. Gjithsesi, kemi një mesazh në studio që lidhet me temën. Mirëmëngjesi, sa për temën, thotë është e kotë protesta, qeveria ndryshohet me vota dhe jo me protesta, respekte nga gështenjasi, respekte dhe periudhë që në fakt jeni duke në ndjekur në këto momente. Mirë, i po njëjti numër nga ka raportuar dhe një tjetër problematik disa ditë më parë, që lidhet edhe me problematikën e urave të zeza në rrugë. Jemi familje me fëmijë të vegjël, thot mesazhi, dhe nuk kemi ku t'i kalojnë fëmijët, i kemi bërë lutje kryeplakut të fshatit Gështenjas, por asgjë nuk ka ndodhur deri më tani. Gjithsesi do të shohim se për ku bëhet fjalë dhe do ta marrim në shqyrtim edhe këtë lloj problematika. Shkëputemi për pak muzikë, kthehemi sërish pas pak. Vazhdojmë të mirëpresim telefonatat, por sigurisht do të sjellim edhe informacione të tjera në këtë mëngjes, në ato të cilat ne i kemi përzgjedhur për të sjellë në vëmendjen tuaj. Mos u largoni, kthehemi pas pak. Ulje nga Comodita Home, ulse dekorative Zaragoza për vetëm 840 lek, ulse dekorative form cilindri për vetëm 650 lek, Gespond me 4 palosje për vetëm 2940 lek, jastëk dekorativ Oxford për vetëm 520 lek, jastëk dekorativ Oxford për vetëm 1040 lek, jastëk dekorativ form rrethi për vetëm 1790 lek. Comodita Home, ndjehu komod. Jemi sërish në studio pas hapësirës muzikore dhe spotit të Komoditës për të vazhduar në minutazhin e mbetur të paktën edhe për 20 minuta të tjera në këtë transmetim të drejtë për ditën e sotme. Do të vazhdojmë të mirëpresim telefonatat tuaja në këtë mëngjes në numrin tonë telefonit 069 24 41 224, ku mund të na komentoni edhe temën për ditën e sotme që kemi lançuar, por gjithashtu edhe të na jepni problematikat të cilat në fakt lidhen me zonën tuaj, lagjen tuaj ku jetoni apo edhe problemet të tjera. Ka disa edhe mesazhe që raportohen nga qytetarët nëpërmjet numrit të telefonit si problematika. Një tjetër le të themi problem që sapo na raportua bën fjalë për një problematikë që ka të bëjë me mungesën e ndriçimit në zonën e Kalas, mbi ish klubin, rruga drejt Kalas, këtu vuajnë banorët thotë për 100 metër rrugë për të shtruar. Valla do të marrë bashkia në konsiderat le të themi problemin ton. Ndërsa se përket për temën e sotme, duam një qeveri që të mendojë edhe për ne, thot qytetari ose qytetarja që na ka shkruar. Gjithsesi, problemi i rrugës atje është ngritur edhe përpara, më duket një javë nga ana një tjetër qytetari nëpërmjet një telefonate që është bërë në këtë emision mëngjesi. Me siguri që me gjas ditën e sotme do ta marrim në shqyrtim këtë lloj probleme. Ndërkohë, presim një tjetër telefonat në studio. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, më dëgjoni? Okej, është e pamundur të nuk dëgjohet fare telefonata, gjithsesi mirëpresim sërish telefonatën në rast se do të na telefonoj për të komunikuar me ne në numrin tonë telefonit i cili është në ekran dhe na japi shqetësimet e veta ose dhe opinionin e vet rreth temës mbase. Nuk e di se çfarë problemi ka pasur telefoni juaj zonjë ose zotëri, por ju nuk dëgjoni fare në studio dhe unë nuk ju dëgjoj. Gjithsesi, tentojeni sërish se mbase jeni në një zonë që nuk ka shumë valë dhe mund të ketë problematika me pjesën e zërit apo të komunikimit. Gjithsesi, ora është eksakt 9:33 minuta. Ka probleme shumë të cilat në fakt do duhet të merren në shqyrtim edhe nga ana jon, por edhe që mund të raportohen. Kjo është mënyra më e mirë
e komunikimit me qytetarët, pasi ata të cilët raportojnë dhe problemet më pas shkojnë edhe tek njerëz të tjerë dhe drejtues institucionesh, ashtu siç kemi pasur edhe rastet që janë futur në rrugën e zgjidhjes, siç kemi pasur raportimet nga Vërdova, raportimet nga zonat e ndryshme të Mokrës në lidhje me pjesën e kopshteve, të cilat tashmë kanë hyrë në rrugën e zgjidhjes dhe të paktën brenda kësaj jave ose brenda javës tjetër do të zgjidhet përfundimisht problematika e banorëve në zonat e Mokrës që kanë probleme me kopshtet. Gjithsesi, presim një tjetër telefonat në studio. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Është larguar telefonata, gjithsesi mos keni turp. E rëndësishme është që na telefononi dhe të na jepni opinionet tuaja dhe problematikat që ju shqetësojnë në zonën tuaj. Në numrin tonë të telefonit 069 24 41 224 është numri pra celular ku mund na kontaktoni. Gjithsesi, teksa do të jemi në pritje të telefonatave, ose mund na dërgoni dhe mesazhe në rast se keni emocione për të komunikuar. Le të hedhim sy tek një informacion që lidhet me problematikat që mund të keni nga trakti urinar dhe në rast se keni infeksione, çfarë ushqimesh do duhet të konsumoni sipas asaj që pohojnë edhe mjekët. Infeksionet urinare janë ndër infeksionet bakteriale më të shpeshta. Okej, po e ndërpres, duke qenë se sapo mbriti telefonata dhe unë ende nuk e kam nisur informacionin dhe e lexoj më pas. Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nuk dëgjohet. Okej. Nuk e di tani, e kam unë problemi me telefonin apo e kanë telefonuesit. Gjithsesi të tentojmë mbasi ta ripresim sërish telefonatën në mënyrë që të arrijmë të dallojmë qartë. Por jo, nuk besoj sepse telefonata që u mbyll pak më përpara, para kësaj të fundit, e parafundit, pra kishte zë, pra dëgjuam zërin e zotërisë ose zonjës pak derisa ajo e mbylli. Pra, kujdes me telefonin dhe zonja të cilën nga telefononi se mund të keni pjesë të cilat në fakt mund të lidhe me pjesën që nuk keni valë sa duhet dhe si duhet dhe nuk vjen zëri në studio. Gjithsesi, hedhim syrin tek informacioni që sapo nisa. Infeksionet urinare janë ndër infeksionet bakteriale më të shpeshta dhe që prekin më së shumti femrat. Këto infeksione mund të bëhen kronike me një shfaqje rreth 3 herë në vit, e cila E. coli është bakteri më i zakonshëm përgjegjës për infeksionet urinare, të cilat nëse nuk trajtohen në kohë dhe siç duhet, mund të rezultojnë fatale. Qëllimi i terapisë ushqimore është që të ruhet funksioni i veshkave, të kontrollohet presioni i gjakut, të acidifikohet urina në mënyrë që të evitohet shtrimi i mikroorganizmave patogjen dhe të parandalohet bakteremia. Ushqimet që rekomandohen dhe ato që duhet të evitohen në rast se keni probleme të tilla. Nëse funksioni renal është optimal, marrja e mjaftueshme e proteinave cilësore është e domosdoshme. Ushqime si veza, mishi, peshku, mishi i pulës dhe djathi duhet të jenë prezente në çdo vakt ushqimor. Thanat, kumbullat e kuqe dhe vishnjët prodhojnë acid hipurik, i cili rrit aciditetin e urinës. Misri dhe thjerrzat, buka dhe brumrat, kikirikët dhe arat gjithashtu rrisin aciditetin dhe nuk duhet i përdorni në rast se keni infeksione. Marrja e mjaftueshme e ushqimeve me vitamin C është e nevojshme për të parandaluar rishfaqjen e infeksionit. Ushqimet të tilla janë argument si janë agrumet, kivi, luleshtrydhet, specet e kuq. Një lëng karrote me portokall çdo mëngjes është një zgjedhje shumë e mirë për të forcuar mbrojtjen kundër infeksioneve. Ndërkohë çaji boronicës dhe trëndafirit e egër mund të ndihmojnë gjithashtu edhe pse nuk ka vërtetim shkencor për këtë. Çfarë duhet të evitoni? Të evitoni kafeinën ose alkoolin, të konsumohet ujë mjaftueshëm, të preferohen probiotikë dhe ushqime që përmbajnë ato, si kosti i shtëpisë, sidomos pas përdorimit të antibiotikëve. Kur infeksioni prek fshikëzën e urinës, rezulton se do të keni dhimbje dhe irritim të saj. Prandaj personat e prekur nga cisti raportojnë lehtësim të simptomave pasi ndërpresin konsumin e kafeinës, alkoolit, domates, specave, agrumeve dhe erëzave pikante. Prandaj, në rast se keni probleme të tilla, do duhet që patjetër të merrni edhe konsulta të vazhdueshme me mjekun tuaj, por njëkohësisht edhe të merrni këtë lloj masash që unë thash pak më përpara, në mënyrë që të keni mundësinë për të konsumuar ato ushqime që janë vërtet të nevojshme dhe të mira për shëndetin tuaj. Hedhemi tjetër sy tek një tjetër informacion, ushqimi në barkun e nënës përcakton shëndetin e njeriut për të gjithë jetën. Pra, nëna shtatzëna, të cilat jeni shtatzëna ose keni ndërmend të ngeleni shtatzën, duhet lexoni sa më shumë për ushqimet që duhet konsumoni në kohën kur jeni ose kur do të ngeleni shtatzën. Ushqimi para dhe gjatë shtatzënisë.
Kohët e fundit, gjithnjë dhe më shumë, studimet po tregojnë se ushqyerja e gruas gjatë shtatëzënisë dhe marrja e mjaftueshme e lëndëve ushqyerëse në barkun e nënës është vendimtare për cilësinë e shëndetit të njeriut, deri kur të plaket. Kujdesi për ushqimin duhet fillojë që përpara shtatëzënisë, jo vetëm nga nëna, por edhe nga babai i ardhshëm, kështu që baballar thirrin mendjes. Edhe pse është ushqimi i nënës ai që luan rolin kryesor në zhvillimin e fetusit, trupi i saj do të ofrojë shtratin ku do të rritet dhe zhvillohet një njeri i ri. Periudha para shtatëzënisë është shansi i artë për përgatitur ambientin ideal për këtë jetë të re. Përgatitja përpara shtatëzënisë. Arrini dhe mbani peshë trupore ideale. Zgjidhni një regjim ushqimor të ekuilibruar, duke përfshirë të gjitha grupet e ushqimeve dhe duke dhënë përparësi atyre të cilat ofrojnë paketën më të pasur ushqyese si bulmeti, drithërat e plota, mishi, peshku, fasulet, frutat dhe perimet, mbi të gjitha. Aktivizohuni rregullisht në ushtrime fizike, ndiqni kontrollet e duhura mjekësore, rregulloni situatat shëndetësore kronike si diabeti apo hiperotiroidizmi e të tjera. Evitoni substancat e dëmshme si lëndë narkotike, duhan, toksina dhe abuzimin me alkoolin. Gratë që janë të mundshme për të mbetur shtatzan duhet të kenë parasysh të arrijnë peshë trupore normale, të zgjedhin ushqime të pasura në hekur shtazor, si mishi i kuq, mishi i pulës, peshqit e vegjël që konsumohen me hala, dhe të shoqërojnë vaktet me burime të pasura të vitaminës C. Të konsumojnë gjithashtu edhe 400 mg acid folik në ditë. Periudhat kritike. Të tilla janë quajtur periudhat me të cilat shumimi i qelizave të embrionit është i vrullshëm dhe nëse këtë fazë mungojnë lëndët ushqyese, rikuperimi i plot nuk është i mundur. Zakonisht, kjo periudhë është koha kur gruaja ende nuk ka mësuar se është shtatzën. Për këtë arsye, kujdesi ndaj ushqimit duhet të jetë përgjatë gjithë periudhës së saj të riprodhimit. Periudha kritike për formimin e tubit neural është 17 deri në 30 ditë përpara. Zhvillimi i tij është shumë i ndjeshëm dhe i varur nga mungesa e lëndëve ushqyese, veçanërisht acidit folik. Periudha kritike për zhvillimin e trurit janë 2 deri në 5 javët e para, të zemrës 2.5 deri në 6 javët e para, të vezhve 3 deri në 10 javët e para, të syve 3.5 7.5 javët e para, këmbëve dhe krave 3 deri në 7 javët e para, dhëmbëve në 6 deri në 8 javët e para, të shijes 6 deri në 9 javë dhe organeve gjenitale 6.5 deri në 11.5 të javëve. Bëhet fjalë tu pra për fëmijën. Programi embrional, studimet e reja gjenetike mund të ndihmojnë në shpjegimin se si marrja e substancave të caktuara si lëndë ushqyese gjatë shtatëzënisë influencojnë shfaqjen e obezitetit dhe sëmundjeve në jetën e rritur. Ky proces quhet program embrional dhe në rastin e shtatëzënisë, ushqyerja e nënës mund të ndryshojë shprehjen e gjeneve të caktuara të embrionit, të cilat lidhen me rrezikun ndaj obezitetit dhe sëmundjeve që e shoqërojnë atë. Rëndësia e peshës trupore, pesha në normë e gruas përpara se të mbetet të shtatzën lidhet me peshë më të ulët të foshnjave në lindje, akoma edhe në rastet kur shtimi i saj në peshë gjatë shtatzënisë është i duhuri. Mbi pesha e gruas përpara shtatzënisë është e lidhur me komplikacione të shpeshta si hipertension, diabet gestacional dhe infeksione pas lindjes. Një shqetësim i madh është zhvillimi i pamjaftueshëm i fëmijëve që lindin nga nëna obeze. Madje, obeziteti dyfishon rrezikun e anomalisë së tubit neural, ndërsa diabeti i pa diagnostikuar gjatë shtatzënisë rrit rrezikun e lindjes së foshnjave me defekte kardiake dhe anomali të tjera. Megjithatë, nuk këshillohet mbajtja e një diete dobësimi gjatë shtatzënisë. Okej, është një listë super e gjatë, por ne do t'ja japim edhe le themi stafit të faqes së webit në Sot7 për ta publikuar në faqen zyrtare të televizionit në mënyrë që të keni mundësi për ta lexuar të plot atje dhe sigurisht të merrni të gjithë informacionet duhur që do t'ju duhet sa i përket faktit se si duhet të ushqeni para se të ngeleni shtatzan ose edhe gjatë kohës që të mbeteni shtatzan. Ora është 9:42 minuta dhe sigurisht ne do të jemi për transmetim të drejtë për drejtë edhe për pak minuta të tjera, por ndërkohë që do shohim dhe pak a shumë se çfarë do të ndodhë në momentet e fundit me protestën e opozitës, bëjmë një ndalesë muzikore dhe më pas sillim me 2-3 informacione të fundit që lidhen me protestën dhe më pas bëjmë mbylljen e emisionit. Kështu që shihoni muzikën e kthehemi pas pak. Mirë, rikthehemi sërish në studio, në fakt siç e patë edhe nga fotoja që sapo doli në ekran, në fakt tashmë protesta ka nisur në kryeqytet dhe njëkohësisht nga disa bulevarde protestuesit janë duke u grumbulluar në drejtim të sallës të godinës së kuvendit përpara sallës kuvendit aty ku tashmë mendohet që një pjesë e madhe e deputetëve janë futur në brendësi, siç mund të shikoni edhe nga pamjet ka forca të shumta të shtuara policore të cilat janë pjesë
le themi ruajtjes së rendit dhe qetësisë publike për ditën e sotme, ku krahas forcave të policisë është dhe një lloj gardhi i vendosur le themi me hekura ose me parmak i vendosur në mënyrë që të mos lejohet kalimi i protestuesve në brendësitë të sallës së kuvendit. Sipas raportimeve që kemi pasur edhe pak më herët dhe sipas informacioneve të publikuara, janë pikërisht plot 1000 forca policie të cilat janë në dispozicion ditën e sotme për të garantuar rendin dhe qetësinë publike, të cilat nuk do të lejojnë futjen e le të themi të protestuesve në brenda sallës së kuvendit. Ndërkohë që siç e thash, ka një sër videosh publikuar edhe në internet përgjatë le të themi minutave dhe orëve me vazhdim të shumë qytetarëve të cilët janë duke ecur në këmbë nga bulevardet dhe zonat të ndryshme të Tiranës në drejtim të kuvendit me thirrjet Ramaik dhe poshtë qeverie krimit dhe që në fakt do të spostohen më pas të gjitha së bashku përpara sallës së kuvendit. Siç mund ta shikoni edhe nga pamjet, pra siç e patë edhe nga pamjet, situata është ende normale. Nuk kemi të bëjmë me problematika të shkaktuara të paktën deri në këto momente, por gjithsesi me të për të parë se çfarë do të ndodhë në minutat dhe orët në vazhdim, të cilat pritet që të jenë të tensionuara dhe me prani edhe të përplasjeve mes qytetarëve, protestues dhe policisë së rendit. Ka polici nga gradat më të thjeshta deri më të larta, pra janë në total 1000 forca policie, së bashku edhe me forcat e gardës, të cilat do të jenë në vazhdimsi të ruajtjes së rendit dhe qetësisë publike, ashtu siç do të përdoren në rast se do të ketë tentative për të futur në sallën e kuvendit fillimisht edhe disa le themi bomba me gaz lotësielës që do të hidhen, ashtu siç do të tentohet më pas në rastet nëse do të ketë edhe tentativa të tjera për të futur edhe makina e largimit protestuesve me ujë. Vetëm që të mos ketë incidente apo të ndodhin në përplasje me le themi deputetët përgjatë ditës së sotme. Ndërkohë që siç e kemi raportuar edhe më herët, nga ana e le themi gardës është ndërtuar dhe një lloj shkalle provizore, e cila do të bëjë të mundur futjen dhe daljen e deputetëve brenda sallës së kuvendit. Sot pritet që në kuvend të bëhet edhe betimi i 4 deputetëve të rinj, të cilët vijnë nga radhët e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe që kanë pranuar mandatin për të qenë pjesë e sallës së kuvendit në le themi vazhdimsi të qeverisjes. Por sigurisht shumë edhe për të parë se çfarë do të ndodhë. Kjo është protesta e 5 marsit, ndërkohë që siç ka deklaruar dhe Basha, protesta e 16 marsit do të jetë shumë herë dhe më e madhe në mënyrë që të ketë le themi edhe më shumë njerëz apo dhe të jepet mesazhi i plot ndaj qeverisë që duhet të largohet. Ashtu siç pritet që në orët në vazhdim të bëhet publike dhe një tjetër dosje me një tjetër numër me përgjime për blerjet e votave. Mirë, deri tani nuk është se pra raportohen probleme, gjithsesi e rëndësishme është që protesta të vazhdojë qetë dhe pa probleme. Unë nuk jam kundër protestave, unë jam pro protestave sepse protestat sjellin një mirë qeverisje dhe një shkundje të institucioneve që flen, por sigurisht jam pro protestave paqësore dhe tubimeve paqësore të cilat nuk prekin fundja fare popullin, sepse ai që ha dhe shkopin e gomës kurrizit kur ndodhin rastet e dhunës është populli, se deputetët dhe njerëzit e tjerë largohen dhe për këtë jeni sigurt. Mirë, bashkë lëm takim sërish nesër në mëngjes, duke shpresuar se do të kaloni ditë sa më të këndshme dhe duke u falendëruar që qëndruat me ne deri në këto momente, edhe pse shumë prej jush nuk zgjedhën ta komentonin temën për ditën e sotme, por unë di që na ndiqni çdo mëngjes dhe kjo vërtetohet edhe nga njerëzit që na takojnë në rrugë. Faleminderit që qëndruat edhe ne sot dhe sigurisht shihemi sërish së bashku nesër në mëngjes në orën 8, duke shpresuar se të kaloni ditë sa më të bukur.